Po në Shqipëri, përfaqësues të medjave diskutuan sot rreth problemeve të shtypit në ditën ndërkombëtare të etikës së medias. Kryetari i zyrës së OSB-s në Shqipëri, ambasadori Eugen Wolfart, deklaroi se është detyrë e shtetit që të krijojë kushte të favorshme që mediat të raportojnë të lira dhe të pavarura. Nga Tirana njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli. Organizata për sigurimin dhe bashkëpunimin evropian u bëri sot thirrje institucioneve shtetërore shqiptare që të mbështesin mediat për të raportuar në mënyrë të lirë dhe të pavarur. Kryetari i zyrës së OSBE-s në Shqipëri, ambasadori Eugen Wolfart, deklaroi sot në një takim me përfaqësues të medias shqiptare se gazetarët duhet të japin informacion të vërtetë, të saktë dhe të paanshëm. Ai bëri këto komente në një konferencë të organizuar nga Albanian University me rastin e ditës ndërkombëtare të etikës në media. That it is the duty of the state to prepare and maintain the conditions for the media to report freely, including by securing adherence to proper employment contracts by media owners. Është detyrë e shtetit, tha ambasadori Wolfart, të përgatisë dhe të krijojë kushtet që media të raportojë lirisht, ku përfshihet edhe siguria që kontratat e punësimit të zbatohen nga pronarët e mediave. Por shteti, theksoi ai, nuk duhet të ndërhyjë në përmbajtjen editoriale të medias nën maskën e rregullimit të biznesit. Problemet që lindin nga liria e medias, tha ambasadori Wolfart, mund të zgjidhen përmes një lirie akoma më të madhe të saj. OSBE-ja po ndihmon dhe është e gatshme që të mbështesë më tej përpjekjet për lirinë e medias në Shqipëri. Certainly the media should be free of any political and economic interference in performing the public duty to inform the people. Ambasadori Wolfart tha se media duhet jetë lirë nga çdo ndërhyrje politike dhe ekonomike gjatë punës së saj për të informuar publikun. Por gazetarët sipas tij duhet të çlirohen nga frika dhe lakmia. Ata kanë për detyrë të jenë besnik ndaj përgjegjësive profesionale, duke respektuar parimet e saktësisë, korrektësisë dhe objektivitetit. Sipas tij bota ndodhet në një udhkryq kur përparimet teknologjike po përdoren për të shkelur parimet bazë të etikës medias, siç është edhe mbrojtja e jetës private. We need a free, independent and also responsible media more than ever, not just to inform us, but also to help us to tell right from wrong. Tani ne kemi nevojë më shumë se kur për një media të lirë, të pavarur dhe të përgjegjshme, tha ambasadori Wolfart, që jo vetëm të na informojë, por edhe të ndihmojë njerëzit që të dallojnë të drejtën nga e gabuara. Ndërsa drejtori i Institutit Shqiptar të Medias Remzi Lani tërhoqi vëmendjen për vonesat në reformimin e ligjeve për shtypin, ai tha se Shqipëria ka mbetur shumë brapa nga vendet e tjera të rajonit në përshtatjen e ligjeve të kësaj fushe. Të doja të shfrytëzoj këtë rast të përsëritur se ne kemi nevojë për një reformë tërësore legislative të medias, që do të nënkuptonte hartimin e një ligji serioz standarde evropiane për median elektronike, miratimin e amendamenteve të propozuara për ligjin e informacionit, miratimin e amendamenteve të propozuara për ligjin e aksesit të informacionit, se miratimin e strategjisë për kalimin digital. Shqipëria ishte deri para 5 vjetëve ndoshta vendi me legislacionin e medias më të përparuar në rajon, sot ka legislacionin e medias më të vjetruar në rajon. Të tjerët kanë ecur përpara, ne kemi mbetur në vend. Zoti Lani trajtoi edhe problemin e strukturave vetrregulluese që mungojnë në komunitetin e mediave dhe të gazetarëve shqiptar. Kur flasim për etikën, sigurisht flasim për kodet e etikës dhe ne i kemi ato. Dhe sigurisht ato kanë nevojë të aktualizohen. Më pas flasim për vetrregullimin dhe na duhet pranojmë se këtu kemi dështuar. Por nuk jemi të vetmit. Asnjë vend i rajonit përveç Bosnjës dhe Kosovës nuk ka arritur ende të ketë institucione funksionale vetrregulluese. Kjo nuk do të thotë as pak që duhet heqë në dorë, kjo do të thotë në fakt që debatin edhe vetrregullimit duhet të inkurajojmë dhe çojmë më tej. Mediat shqiptare karakterizohen nga shkeljet shumta të etikës profesionale, ndonse investojnë për herë më tepër në teknologjitë e reja. Takimi i sotëm në ditën ndërkombëtare të etikës së medias ishte një rast për të trajtuar vështirësitë e medjave shqiptare edhe nga kjo pikpamje, krahas presioneve dhe kufizimeve që ato kanë në veprimtarinë e përditshme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.